Si mund ta stërvitem veten që të mos reagojmë më njëherë me zemrim? Me zemrim. Të bëjmë dhikr. Të bëjmë dhikr. Me bërjen e dhikrit zemrat qetësohen, rahatohen, stabilizohen. Mos harrojmë shpërblimin e Allahut azza wa jalla. Të kujtojmë shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala se për mirë menaxhimin e zemrimit presim shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala ose nga Allahu azza wa jalla. Në moment kur zemrohemi të heshtim. Ma nësame të negja, kush hesht ka shpëtuar, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të largohemi nga vendi aty ku do të zemrim, ku zemrim, të largohemi. Ik për aty vendi, ndroje vendin, mos qëndro aty që të mundesh ta kontrollosh veten dhe ta qetësosh. Mos insisto të rish në atë vend, gjithashtu të mësohemi të presim pak para se të flasim. Të mësohemi të durojmë jo me njëherë të flasim, jo me një të nxjerrim fjalët prej gojëve tona, sepse selefat gjeneratat e para këtë kanë quajtur lufta kundra nefsit. Për me bo gjithë to, gjëra kjo është luftë kundra nefsit. Bërjen e dhikrit, heshtjes, të kujtosh shpërblimin Allahu subhanahu wa taala, të largohesh nga vendi në momentin kur zemrohesh. S'la shejtani aty kur zemrohesh. Të shërën me qenë që të prezent. Kjo jo, se ti pastaj nuk isha burrim u largu për aty, do thotë që tu ta veci u largu. Ati në anën tjetër ti qëllimin e keme që cu vete me u stabilizu, e tash për mos në thane tu ta vetë, se ti ju dhe të menet, ajtë grenë, e sot nësi e burë, nësi e burë, ati do me u largu, subhanallah, në momente s'janë të lejta, të që të përbajemi këtyre gjërave që mundemi do Allahu subhanahu wa ta'ala të stërvisim vete, mundemi ta mirë menaxhojmë zemrimin.